përfaqësues të pushtetit vendor, përfaqësues të kryesisë kombëtare të organizatës së veteranëve të Shqipërisë. Zonja dhe zotërim veteran dhe ju të nderuar bashkëqytetar, mirë se keni ardhur në këtë ditë përkujtimore të 20 vjetorit të krijimit të organizatës së veteranëve të Shqipërisë. Sa herë përmendet emri i nderuar i veteranit në mendje të gjithë secilit, si në diapozitivat e filmit, kalon para syve tanë e gjithë historia jonë e lartishme, qysh nga luftrat tona e deri tek puna për Titanike për ndërtimin e Shqipërisë tonë. E gjithë kjo histori u shkrua falgjaku dhe djersës suaj, të nderuara zonja dhe zotërim veteran. Jo më kotë, krenohet mbarë shoqëria me ju, në rrudhat e balleve tuaja, ne shohim fisnikërinë e shpirtrave tuaj të bardhë. Shohim se sa suhi dhe shqota përballuat me zemrat tuaja të zjarrta. Sot me grenari të lishme ju takon të festoni ditën e krijimit të organizatës suaj. Ne t'i hojnë zërat tuaj dhe zërat të artistëve tanë në të 20 vjetor si atëherë në luftë e në punë për ndërtimin e vendit. Së pari ne të ftojmë në skenë këngëtarin popullor Neki Zhupan, i cili do të interpretoj këngën për dëshmorin e parë Hamid Olan. Më pas, në skenë do të gjithën Marsuma Tace Sajde Baci me këngën Trimi Rallë, e më pas, për zëri Marsuma Tace me këngën Në Në Moj do presë gëshetë. Thank you.
Faleminderit.